Po menoj kush a? Po në mrena ka lloj lloj shije. Kush a? E kishme? Që e lyjmë shpinë me Jo, kjo jo, e jo, s'on shpia jo. Nëse. Verës ti i ringat. Ja shti dorën. Jo, s'pe di vallai. Duket e bardhë si fustan nusrije, por mrena ka lloj lloj shije, kush a? Nuk e di. Edhe ti e ki? Ndodh. Në shpi? Ndodh, ndodh. Çdo shpi e ka. Ndodh, po se. Po menoje kush a? Menoje kush a se nuk ban pa ta. Ha? Po e që ishalla jep thash. A do më tregu kush a? Jena fi Kosova Infos, e pse po thu që e kry këta e kallamaj? Po unë kur jem konë në shkollë, ku më thonë matematikë, jepsha do detyrat gryta ma të lehta, kallamajta ma të pak. Jo, kjo është si e mes. A, mes, me një Si e morme. E morme. A, pyetja është kjo. A, duket e bardhë si fustan usrije. Që është? Por mrena ka lloj lloj shije. Kush a? Bora me siguri. Jo, sot ajo nuk shkrin. Shkrin. Nëse. E kena çdo kush në shtëpi. Qysh edhe një herë për përsërit. Duket e bardhë, Po. është e bardhë në fakt, si fustan nusrije, po në mrena ka lloj lloj shije. Kush a? E kishme? Që e lyjmë shpinë me Jo, kjo jo, e jo, s'on shpia jo. Nëse. Që po ta shpjegoj edhe pak. Ane. Pisojna edhe shtina edhe nxjerrmi. Buk, jo. Buk, jo. Përshëndetje. Përshëndetje. Jena për Kosova Infos edhe pyetja jone sot është kjo. Mujsh me qëllu, do Po. të thonë, je i përgatitur. Po. Unë e di që ti gjithherë i përgatitur. Pyetja është kjo. Duket i bardh si fustan nusrije, por mrena ka lloj lloj shije. Apo edhe herë? Duket i bardh si fustan nusnije, i bardh, do të thonë. Ë, po mrena ka lloj lloj shije. Ti e ki? Që e ko bre? E ki në shpi? Shpi. Ha. Shtin. Jo, s'pe di vallai. Menoj se unë e di që ti e di. Shka ki të bardhë shpi? Ti ha? Shka shti? Gjithë shka? Bile verës ti që ki marak, ti knaqesh? Menue? Jo, s'pe di di që e di. vallai. Jo, s'pe di. Menue, se kena fol njerë. Verës ti i ringat. Ja shti dorën. Jo, s'pe di vallai. Seriozisht, e di që e di. Po s'pe di. Frigoriferi, be. E di verës që dhe që e qeli dhe rritë frigoriferi mu mërdhi. E nuk kallë, ma e din? Na kena fol njerë, hajde konti më duket. Po, po ti. Edhe ajte pa që e ke dit. A ka dhe dhe shije në frigorifer? Po. E, ajte po që ka kënë e letë. Duket e bardhë, si fustan usrije, po mbrena ka dhe dhe shije. Kush a? Frigorifer. Po ata pas frigoriferi. Po po pse? Se nuk ban pa ta. Ha? Po e që ishalla jep thash. A do më tregu kush a? Pisojna edhe shtina edhe nxjerrmi. Buk, jo. Buk, jo. Jo, edhe kush a? Frigoriferi. Au, po bësa. Ste kukone mes me e shtirë të kukone. Ah, mu po më duket shumë e lehtë.